Ministri e Shëndecisë së Maqedonisë së Veriut ka bërë të ditur se në 24 orët e fundit je bërë 1.365 teste, kurse janë registruar 93 rastet të reja me COVID-19. Në të tovë gjatë 24 orve të fundit janë registruar tre rastet të reja me COVID-19. Nga numri i përgjishëm i rasteve pozitive, 12 persona janë infektuar sërish njëfton Ministri e Shëndecis. Janë registruar 85 persona që janë shëruar. Nuk është shënuar as një viktime në 24 orët e fundit si pasoj e COVID-19. Deri më tani janë bërë 2.033.385 testime. Numri i përgjishëm i personave të diagnostifikuar me COVID-19 është 320 10.506 persona, kurse numri të shëruar vë është 300.617 persona. Gjise tjetën e kanë humbur 9.287 persona që nga fjidhimi i pandemis. Numri i rasteva aktive është 602. Në të tovë që nga fillimi i pandemisë janë registruar 14.181 të infektuar,